Sot, tenisi është një lojë shumë e popularizuar dhe interesante. Krahas sporteve popullore si futbolli, basketbolli apo volejbolli, edhe tenisi po bëhet gjithnjë e më shumë një sport i preferuar për qytetarët e Malsisë dhe në mënyrë të veçantë për të rinjët. Ndryshe nga sportet të tjera si futbolli, basketbolli, volejbolli, tenisi është sport i vetëm që ka klube private në të cilat mund të gjesh baza shumë të këndshme, si fusha në kushtet ideale për zhvillimin e kësaj loje. Dhe një fushë e tillë është ndërtuar 3 vite më parë nga Pashko det Vukaj, nga i cili neve mësuam disa detaje që kanë të bëjë me shkollën e tenisit, si dhe rezultatet e arritura të fëmijëve në gara ku ata morën pjesë. Po, ideja lindi me kënë se gjithë jetën e marrë me sport. Këtu në Tuz, në Malsi, nuk kena shumë fëmija, si fëmija nuk kanë shumë aktivitete që të merën, nuk kanë shumë loj sportesh. Atër na, si sport më ka pëlqy gjithmonë, dhe pëso nuk kam ushtrua këtë loj sportit, por i qova fëmijën në Podgoricë, mas atë e i të shtiri. Muaj 2 durën, njeri tretin muaj veç ljole, se për një orë trening këty në i hub 2 dhe në 3 orë tuat, ashtu që e pashtë ashtë e pa mujtën për me i pajtë në kontinuitet atë punë, pak a shumë. Ajo ke ideja për mja njësë dhe me i ban fushën e tenisit këto, edhe që tjetë një sport i ri për Malsinë këto, edhe për të rritë e Malsisë. Kanë kaluar disa vite që kjo fushë është funksionale dhe po funksionon në goxha mirë. E shofim edhe nga vetë fakti sepse është ndërtuar të të quajmë kështu edhe shkolla tenisit, një numër i madh i fëmijëve nga Malsia vinë dhe ushtrojnë dhe shofim që po kënaqen. Juve sa jeni të kënaqur me atë çfarë keni arritur deri më sot, pra gjatë këtyre viteve? O, mund të thëmë se jem fort kënaqen me kënë se tenisi, si çdo sport tjetër, po pasaj që tenisi do në le ushtrim në kontinuitet, nuk udhëzën me mba me shkëputjesën. Mirë po, na fëmije që ushtrojnë këtu dimnit, 5-6 muaj nuk kena ushtrime se nuk është imbluëm. Me kënë se me atë pauzë asë gjatë, edhe arrim, qëkojmë turnamente ku fëmija tjerë ushtrojnë, edhe ka 2-4 orë në ditë, perrin që fëmija tamë prej kësaj fushë këto t'u perrin me fitu, edhe me arridirë të medaljat, në nëjë që është një sukses bajeg i malë. Është në që tash për tash e kemi kështu zbluo, nuk i kena mundësi të hala për me bluo, po jam i sigur se po të kishim të mulluëm që me mujtë mi e mu ushtru e gjatë tanë vjetës, jam i sigur që kishim mu dalua në i këtu në Malzi herë, po sa që prej tanë fëmijëve të irë fëmijë tanë. Kur jemi tek infrastruktura, duat të di ka pasur nevoj që të bëni ndërhyrje gjatë këtyre viteve, apo që nga momenti që është ndërtuar, është kompletuar, nuk keni pasur nevoj për ndërhyrje të tjera? Po, kjo loj fushët të nisit në shlak, që i thonë është kjo tullë e blume. Kjo i herë dënë për gjithë silën ditë mu lagë, 7-8, dherën lëtë herën ditë mu lagë në vartëllë prej kohës e si është. Mirë po, në gjdo fillim sezonet i dënë mas paktet një tonë shlak, për me jasit për a për me pajt, për me mbajt, e se bajre, bahen tu me ljujt, bahet me kam, qërmohet ka pak, tana të du të mund me i drynja të grupa, me i rapshua, dhe me thamë, saj për këtë me mbajt, jesë ka do në bajegi pun. Mirë po, na këtës nuk kem punëtor të angazhu, me mbajnë vetat pun, saj për këtë vaditjes e lagi me për skalica, që mëse pa nevoj me i tenjë, të ankohen aty me lagë me dorë, se kite mu dashti punëtor të anditë një gjatë me tenjë veç me dashtë për atë punë. Ashtu që sistemin ja kena godit, mirë po prapë se prapë dhe në lëpunë me rapshua, me mirë mbajtësën. A i plëcon të gjitha standartet e nevojshme kjo fushë? Sa i për këtë standarde, edhe turnamentet ATP mund mund bajtë këtë në fushë. Lirisht mund thema ta mund, kam besim që dhe tuk e në thanë edhe trajneri, se për në malëzi, fushë për ma kvalitet ka mujë mund godit deri për i kështu, po për ma kvalitet nuk e kanë kërkun malëzi. Në fillim kërë kam godit, kam folë me njerin që merët me atë punë prej Beogradit, edhe i kam thëndur të bëjnë fushën profesionale, që i lajmë vetin, s'ke nevoj sa me bëti e për shumë shpenzimet e mlaja, se para ti nuk din fëmija për me lujë shumë, o do fushën që nesër me marë një tenisera profesionista për me lujt nuk duhet për më mankua saj për këtë fushës. Po, kur jemi tek
luajtjet, tek loja, tek teniserat, dua të di të rinjët nga Malsia, përveç atyre voglushve të cilët janë shkollën e tenisit, kanë mundësi të vinë të lozin, ka orare të lira që mund të vinë të lozin? Po, ka orare të lira. Dhe deri në cilën orë është hapur? Deri në mesnat. Zakonisht vers, tash ca është ditën, është edhe diellje, edhe janë njerëzit në punë se nësë mujnë me luaj, mirë po zakonisht janë nisin orët që shka 6 e mrapa janë nisin me luaj deri në mesnat. Po sa i përket shkollës, sa herë në javë ushtrojnë, nga është treneri, si është ky bashkëpunimi, duke qenë se dim që treneri nuk është nga Malsia, por është nga Podgorica. Fëmija ushtrojnë 2 herë në javë, trenerin e kena prej, këmi prarë prej Cetinit, po jetën në Podgoricë, që ka më të më në Malzi, jo se kena në këtu, kjo është qysh ditën e pare kena këtu, bile me këta allë, ja kam njësë kësaj ide, kësaj punë, se i thëmë me godi fushën, mos me pa i trener atjes, nuk kem dobi. Kjo në kam beshte që shumë fillim ka thënë, do të vi vetë thot, për t'ju shtroj fëmijën. Mund të më lirisht, të gjithë, ka noja bila që e njohin të njësin e sen, ushtrojnë ka pak, por saj për këtë trenerit, në malëzien vetë me licencë. Jo që shi ka të kryu mnoj kurs apo diqka për me kënë trener, se sot mund është me kryu kursin e lëje trener, mirë po kjo ka shkollën e DIF-it, e ka shkollën e trenerit të kryu, e ka kurset e ATP-s, vetë fakti të regonë se sa treneri mirë është, sa se federata e tenisit ma lidzije ka zhjilë si trenerin matë mirë dhe trenerin për reprezentacionit cili javën që vjenë do të shkojnë me përfaqësues të ma lidzi në duke në Bulgari apo në Mazëri, nuk e di ku janë. Gjithashtu, shofim që përveç se ka shkolla e tenisit trening këtu, apo ushtrime këtu, shofim ka dhe ushtrime individuale, apo jo, ka voglusht të cilët janë të interesuara dhe për ushtrime individuale. Po të ashtë tenisi janë shtëpërtje i ashtonëzëm. Kjo se presim vetëm prej shkollë e tenisit, se kena me arrit diqka, në është shumë shtirë. Shkolla e tenisit është i herëve shtë me mësu hapat e parë, edhe me pas tjeti formum grupi, shocnia, se në gjdo turne ku qëkësh e ke shokun të anë aty e ke mbështetje. Vëtëm se kam e ke prindja dikush, po kur e ke shokun apo shocin e ke një mbështetje matë malë, matë forë, se gjitha ta fmi në fund atje shocnohën gjithë bashkë. Në fillim, kur kem shkuna me fmi ta në që i ke në qua, 3-4 vetë, në rrishën djelë t'janë njërë e nanë, se ka turnamente që janë, vetëm për djelë turnamente që janë në mikë skalë, djelë t'jelë varzat në njajtë në ditë bajnë, i shishe që janë matë të rrhije, ku ma anë e tanë ata njëhen foljën, e kanë edhe gjuhën e përbashkë e këta tanë, janë prapë ma anë e mirë, po tash edhe këta kanë zonë shocëni, nuk janë matë, nuk i njëhen tanë dërshë vetit njëri me tjetërin, apo thëmë saj për këtë tenisi, dhe me thënë duhet trening individual, por atë gjana i cakton vetë treneri, dhe me thënë nuk është nevoja që është në fillim për me marrë diqka individual, kur dhe shë që i ka marrë hapat e parë në shkollë, atëra mujë me kaluen individual. Prap në shkollë janë dhe gjana tjera, se vazhdojnë edhe individual edhe me shkollë, dherë një moshë sa me i zanë shumë gjana në mes njari tjetërit, se nuk ka puna veç me këtë tanë kohën me trener, me rëndësi është me luajt e aljari me tjetërin se du të me pashë sa ma shumë ushtrim. Sa është numri i voglushve apo fëmijeve të regjistruar në shkollën të tenisit deri tani? Për deri tani, besoj që i kanë kalua për shkollë rrëth 35 në zanëca. Për momentin, aktualisht sa ushtrojnë? Për momentin janë 14-15 dikun, në këta i kena 6 që marën pjesën në turnamente. Për i djelë janë Aleksandri i Matisi, Aleksi janë dherën 12, Matisi dherën 10. Dërsa nga vajzat? Nga vajzat kena 2 motrat sarën në Iven, dherën 10 edhe Even Camaj. Atër dim që nga këta fëmi të cilët janë në shkollën e tenisit pra dhe ushtrojnë pikërisht në këtë fushë, kemi edhe talent të suksesshëm me rezultat të shkëlqyer, që është edhe Matis dhe të Vukaj. Duat të ndalen tek Matisi, por edhe tek fëmi të tjerë të cilët synojnë që të arrinë deri tek medaljet. Matisi dhirë tash i ka marrë 6 medalja, që ka mund të medaljën e pare, 6 para që ka nërë në komunë në Tuzit janë prej tina. Mirë po, i kem edhe Sarën, Iven edhe Even, Camaj, cilat nuk janë as pak ljarë prej medaljave. Pra po thëmë, do me thënë, duhet ushtrim ma shumë, se kanë bojnë, në shkojnë në turnire
luajnë me fëmijë, e kanë kundërshtarët e tyre që i ushtrojnë ka 3 deri në 4 sahatë në ditë. Nuk është të kollajt për mua rritë dirë të fitori atë. Mirë po, këta me ka që ushtrojnë sa bajnë këto, edhe 0-100 kisha me thana kene mramja, Sara po Iva Jana prej tyne në tie break, e ka hupë që i ka pas mja me rritë dirë të medalja. Ashtu që i shpresoj shpejt se dirin të ardhën kene me pas medalja edhe prej tjerve jo që prej Matisit. Gjatë vizitës tonë, neve patëm mundësi nga afër të përcjellim stërvitjet e shkollës së tenisit, pjesë e së cilës janë mbi 15 fëmijë të moshave të ndryshme. Ata fal trenerit të tyre Aleksander Tomić, kanë mësuar hapat e para në tenis, por jo vetëm aq, sepse disa nga ata kanë arrit edhe deri tek medaljet brenda një afati të shkurtër, gjë e cila lën për të dëshiruar. Përveç tjerash, treneri Tomić shprehet se në mesin e këtyre fëmijëve ka mjaft talent dhe rezultatet nuk do mungojnë në të ardhmen. Ne themi shpesh, ndoshta nuk do dalim të gjithë kampion, por ideja që fëmijët, rinia, po merret me sport, që rri larg rrugës, larg veseve, në vend të sigurt, në mjedis të ruajtur e të shëndetshëm si ky, në vend ku mësojmë si fitojmë me përulësi, mësojmë edhe si humbim me këmbë në tokë. S'ka çmim, shtoi ai. Neve e shfrytëzuam rastin të intervistojmë disa nga fëmijët që janë pjesë e shkollës së tenisit dhe ata për televizionin bojnë u shprehen. Unë që Aleksander dhe Dvuka dhe jam 12 vjeç. Aleksander, sa vite ushtron ti tenis? Ushtroj tenis tash 3 vite. Përse ke zgjedhur këtë sport? Pse të pëlqen? Më ka pëlqyer shumë, qyse e kam po Nadalin të me luaje. Atëherë ndron që dhe ti një ditë të bësh si Nadali. Inshallah. Përveç se ti dëshiron tenisin dhe ushtron tenis, ne dim që ti ushtron edhe futboll apo jo? Po. Kush të pëlqen më shumë, sinqerisht, futbolli apo tenisi? Pak më shumë futbolli. Pak më shumë futbolli. Dim që këtu ushtron edhe vllai jot, po ashtu edhe motra. Po. Nga ju të tre, kush është më i miri? Me vite vllau, por vetja më e malli, atë na e kam ki vetin e fitoj. Më thoj kush është tenisëri jot i preferuar, është Nadali? Nadali, po. Po, kur luan Nadal Federer, si ndjehesh? Nadali... Gjithmonë bën tifo për Nadali? Po. Nuk ka ndo një tjetër tenisër që të pëlqen? Më pëlqen, ja ta që luan mirë, për Nadali e kam favorit. Favorit. Sa herë në javë ti ushtron tenis? Dy herë në javë, na vjen treneri. Po. E tjera ditë luan me vllon kur mundi. Po. Gjithashtu duhet të pësaj përket treneri, si keni marrëdhëniet me trenerin, sa e knaqur me atë qëfar ju ka mësuar derim tani treneri? Treneri janë shumë i mirë, e në ka mësua shumë gjana, jam shumë i knaqur me ta. Sa e përket shëqëris, ke kryuar shëqëri të rej këtu në tenis? Po. Kush është shoku apo shoqja jote me mirë, me ngusht këtu? Kaj, Matisi. Matisi, mbetet vaj? Po. Okay. Unë jam Iva Camaj dhe jam 9 vjeç. Që kur ti ke filluar të ushtrosh tenis? 6 vjeç. Kur ke qenë 6 vjeçe? Përse zgjodhe këtë sport? Çfarë të pëlqen tek tenisi? Sepse është sport i mirë dhe më pëlqehet. Shoh që është edhe motra jote Binjake që ushtron së bashku. I pëlqen edhe asaj? Po. Kush luan më mirë, ti apo motra? Të dyja isoj. Të dyja isoj. Ka pasur ndonjë ndeshje që një ndeshur njëra kundër tjetrës dhe kush ka fituar? Unë. Ti ke fituar. Kush është teniseri më i preferuar i joti? Unë duhet të them se është Vojz, e lo i gasuaj të këse e kom qie. Mendon që në të ardhen edhe ti do bësh si ajo? Po. Ke luaj të rëti ndoshta në ndonjë garë? Po. Dhe ke fituar ndonjë shmi? Po. Unë jam Eva Camaj dhe kam 10 vjeç. Eva, që sa vite ti ushtron tenis? Unë ushtroj tash 6 vjet. Përse ke zgjedhur sportin e tenisit? Përse ty të pëlqen tenisi? Se është bukur edhe më koncentrohe. Atëherë më thuaj sa herë në javë ti ushtron këtu? Unë ushtroj 2 herë në javë. Ke gjetë shoqëri të re, ke njoftuar shokë dhe shoqe të re këtu?
Dhe si e kaloni këtu së bashku? Shumë mirë. Është treneri i mirë? Po, shumë i mirë. Dhe ke mësuar besoj shumë mirë të lozë shtëris? Po. Ke marrë pjesë në ndonjë gare? Po, kam marrë shumë. Dhe ke arritur ndonjë çmim apo ndonjë rezultat të shkëlqyer? Pai, po, kam arrit në rezultate të shkëlqyer. Por presim edhe gara të arshme, në të cilat ti edhe do shkëlqesh më shumë. Kush është teniseri apo teniseri jote e preferuar? Teniseri im i preferuar është Federeri. Unë jam Aniza Ujkaj dhe jam 9 vjeqë. Që sa ko ke filluar të ushtrosh tenis? Unë kam filluar në muajin mars. Përse zgjodhe këtë sport? Mua me përcjet këtë sport se kam shoqet dhe shokto dhe është mirë për mua. Dhe sa herë në javë vini për të ushtruar? Dy herë. Më thuaj, në të ardhmen, ke planifikuar që ti të bësh një tenisere? Do të pëlqente që të luash edhe në fusha me të mua botërore? Po. Po, gjithashtu dua të pyes edhe sa i përket lojes. Ke nisë ta mësosh se si luhet ato rregullat? Po, më ka mësuar treneri. Je kënaqur me trenerin? Po. Të pëlqen edhe treneri, si komunikon, po. Bisedon me juve. Kush është shoqja jote këtu më e mira? Agnesa Vulej. Unë jam Sofia Camaj edhe kam 7 vjetë. Ti ke arë për të luajtur tenis. Po. Që sa vite luan tenis? 5 vjetë. Përse të pëlqen tenisi? Se kam shoqe dhe shok. Por kje dhe? Mua me pëlqen. Se i kam edhe motrat në tenis. Po, dim pra dhe dy motrat tua binjake. Po. Kush luan më mirë nga ju dhe trija? Paj, motrat e mija. A mendon se ti në të ardhmen do bësh më mirë se ato dhe do i fitosh një ditë? Po. Shpreson. E shoqja jote këtu më e mira, kush është përveç motrave? Jana. Luani ju dyja së bashku? Po. Kush është më mirë nga ju dyja? Pa i vetë, se ajo... Ka filluar më vonë po. Të ushtroj. Unë që Adriana dhe Luka janë jam 7 vjetë. Tash sa kohë ti ushtron tenis? 3 ose 4. Të pëlqen të luash? Po. Kush është shoqja jote më e mirë këtu? Jana. Dhe luani ju dyja kundër njëra tjetrës? Po, ka herë. Kush është më e mira? Vetë. Ti e fiton atë. Ka ndonë dhe njëherë që të fitoj ajo ty? Ja. Jo, asë njëherë. Po, sa i përket dy vlezërve tu, luani ju të tre bashkë? Po, ka herë. Kush është më e mirë nga ju të tre? Matisi, Aleksandri, apo ti? Të dy. Të dy. Ti mbetet pak me dobta, po një dit ti do i fitosh ata, apo jo? Nuk mundi, se janë të për të shtirë. Unë jam Sara dhe kam 9 vjetë. Sara, ne patëm mundësi të flasim edhe me binjakën tënde. Po. Ajo më tha që është pak më mirë se ti në tenis. Po. Po. Përse ti ke zgjedhur pikërisht sportin e tenisit? Sepse më pëlqye dhe babi më ka shkrua. Tash sa vjetë ti luan tenis? 6 vjetë. 6 vjetë. Dhe kush është ajo lojtarja apo lojtari, teniseri, teniserja e preferuar i jotja? Serena Wilson. Në të ardhme, na mendon se du bësh me mirë se motra kur të keni ndeshën të luani njëra kundër tjetrës? Më duket. Ti e din që ekzistojnë edhe motrat po, tenisere, po. Ashtu që edhe ju dyja do arrini ato maja të lartë, apo po. Jo? Do dëshiroje. Po. Bukur, kush është shoqja jote këtu më ngushtë përveç motrës? Shoqja jote më e mirë në tenis. Eva. Matis Dëdvukaj është një sportist i cili premton shumë në sportin e tenisit. Ai ka arritur të sjellë në komunën e Tuzit 6 medalje, falë rezultatit të shkëlqyer që ka treguar në gara ku ka marrë pjesë. Për të mësuar më shumë mbi rrugtimin e tij në këtë sport, neve zhvilluam një intervistë të shkurtër. Unë quhem Matis Dëdvukaj dhe jam 9 vjet. Matis, si ka lindur dëshira jote ndaj sportit të tenisit? Unë jam kam filluar tenisin me luaj qyshe në Podgoricë dhe kur kam luaj në turnire më shumë, ka njështë me më pëlqye. Kur ishte hera parë që ti luajte tenis? Sa vjeç ke qenë? Jam kenë 3 vjetë.
3 vjeç që ke luajt për të parën herë apo jo? Po. Ishe shumë i vogël, e mban mend? I kam disa video kur jam ke i vogël në Podgoricë, jam këtu trenirat me trenerin tëm. Pse të pëlqen ky sport? Çfarë ke gjetë te ky sport që ty të pëlqen kaq shumë? Më pëlqen se është shumë i bukur dhe shumë i vështirë. Çfarë duhet të ketë një sportist i mirë, një tenisër i mirë gjatë lojës së tenisit? Me pak koncentrim, forcë dhe taktikën. Sa herë në javë ti ushtron? Treniras 2 herë në javë, me trenerin treniras 2 sahat dhe i sahat me shku. Që i bie 6 orë në javë? Po. Kush është treneri jot kur jemi tek treneri dhe si janë ato marrëdhëniet me trenerin? Aleksandër Tomović quhet. Po, dhe si keni marrëdhënie? Ai është shumë i mirë. Të ka mësuar shumë ty ky trener? Je i kënaqur? Më ka mësuar shumë si me gjyë topin, si me bë taktika me strokat lojtarin. Në cilat turnire ke marrë pjesë dhe sa je i kënaqur me pjesëmarrjen tënde deri tani? Unë deri tani jam i kënaqur me rezultatin. Jam gjithmonë bëhë maj mirë dhe kam fituat 6 medalja. I shofin që medaljet i kete vendosura në qafë dhe të përgëzoj për këtë fakt. Sa turnire? Kanë qënë shumë turnire? Po. Qysh në cilën mosh ke filluar të marrësh pjesë në turnire? Sa vjeç ke marrë pjesë për të parën? 8 vjeç. Cili është turniri më i bukur për ty që ti nuk do e harosh asë një herë dhe cili ka qënë turniri më i vështirë për ty? Maj vështirë nga kej pari dhe maj bukuri ky imrami që e kam bërë. Përse i pari ka qënë maj vështirë? Se kam pale stres, nga kej para herë, nga jam kej maj vogën, nga kej 8 vjetë. Kurse ky fundit ishte maj bukuri, përse? Se kam fitua shumë loj, pa hub as një, dhe është kënë prej 21 gema i kam fitua tana pa me hub as një. Të lumt. Unë dua të di natyrisht në fund nga ti edhe si cili tenisër ke dëshirë të bësh në të ardhmen. Unë kam qenë me kënë si Roger Federer. Investimi në sport është investimi më i mirë për gjeneratat e ardhshme, jo vetëm sa i përket përgatitjes dhe shëndetit fizik, por edhe performimin e karakterit të çdo njeriu. Thank you.